Jemi në studio sërish në pjesën e dytë tashmë të këtij emisioni për të filluar me mysafirin e parë të ftuar rrjedhën e pjesës së dytë. Në studion time është Ibrahim Murati, këshilltar në Education USA Advising Center. Mirëmëngjesi, mirë se erdha. Mirëmëngjesi. Është kënaqësi që të kam në studio e aq më tepër për të diskutuar për një risi vërtet shumë të mirë sa i takon të rive, të gjithë atyre që duan të japin vetes tyre një mundësi të jashtëzakonshme për të studiuar jashtë. Bëhet fjalë për një panajir që do të mbahet me datë 14, pra këtë javë, këtë të enjtë. Do të na tregoni në lidhje, domethënë më gjithësisht në lidhje me Education USA Advising Center, çka është dhe për çfarë shërben. Përshëndetje, ju faleminderit për ftesën. Education USA Advising Center është qendër e themeluar nga Departamenti i Shteteve të Shteteve Bashkuara të Amerikës, me ndihmën edhe për krajnë ambasadës amerikane këtu në Prishtinë, dhe në bashkëpunim me shkollën amerikane, American School of Kosovo. Misioni Education USA Advising Center është këshillimi dhe informimi, si dhe udhëzimi i nxënësve dhe studentëve kosovarë që dëshirojnë dhe kanë ambicie për studiuar në universitetet dhe kolegjet amerikane. Në kuadër të Education USA Advising Center, ne marrëm një seri prezentimesh në gjitha shkollat, në shumicën e shkollave të Kosovës, ku informojmë nxënësat për mënyrat e aplikimit dhe mundësi që kanë ata për studiuar në kolegjet amerikane. Edhe njëkohësisht, domethënë, i përgatisim ata në kuadër të misionit tonë, kemi edhe përgatitjen me kurse të ndryshme, domethënë, përgatitore që i bëjnë aftësimin dhe përgatitjen profesionale të nxënësve dhe studentëve kosovar për studiuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mundësia e aplikimit cila është? Domthonë, çfarë dokumentacioni duhet kenë gati të gjithë ata studentët të cilët kanë dëshirë të jenë pjesë e universiteteve amerikane, pra të jenë përfitues të kësaj burse? Do ta kemi parasysh që në kuadër të sistemit amerikan, sistemi i edukimit është decentralizuar. Nuk ka një ministri të arsimit, sikur këtu në Kosovë, domethënë, dhe secili universitet dhe apo kolegj, domethënë, ka mënyrat dhe praktikat e veta. Domethënë, të aplikimit, qofshin me procedura, me dokumente që kërkohen, domethënë. Mundësit janë shumë të mira për studentën kosovare, veçanërisht këtë vit, domethënë, që kemi edhe panajirin e edukimit, ku do informohen nxënësit në lidhje me mundësit personalisht nga përfaqësuesit e universiteteve. Një gjë që duhet të ketë parasysh, domethënë, që dallon nga sistemi i Kosovës, është se procedura e aplikimit zgjat më shumë, zgjat diku 10 deri në 14 muaj, për dallim nga Kosova, domethënë, që gjithçka kryhet brenda 2-3 javë, domethënë. Edhe për aplikime është një paketë bazë, domethënë, që e referojmë na, ku përfshihet forma e aplikimit që merret nga websajti i universiteteve, pastaj rezultatet e testeve TOEFL, GRE, GMAT, vështirësisht nga drejtimin që studenti, kandidati është i interesuar ta zgjedhë, domethënë. Pastaj kërkohen dëftesat apo diplomat të shkollës mesme apo fakultetin që se vazhdon për master, domethënë, përkthimi i tyre, si edhe dy letra referencës nga profesorët apo punëdhënësit e tyre, domethënë, varësisht nga drejtimi, domethënë, nëse dikush zgjat drejtimin, për shembull, gjuhën angleze apo ekonomi, duhet marr një letër rekomanduese nga profesori i ekonomisë apo edhe gjuhës angleze. Po, nëse kanë nxënës të gjimnazit, referencë duhet të kenë? Po, domethënë, duhet të kenë referencë, veçanërisht, domethënë, këta nxënësit, domethënë, se nuk kanë përvojë pune dhe kërkohet nga ata që të kemi një letër referencë, dy letra referencë në fakt, nga profesorët e gjimnazit, domethënë. Dhe dokumentet e fundit, domethënë, që kërkohet, formën e paketës bazë që e përmenda më herët, domethënë, është edhe një esej në formë të shkruar që duhet përgatitur nga nxënësit apo studentët. Tema është e lirë për esej. Zakonisht janë tema thjeshta, domethënë, tema klishe që i konsiderojmë. Sociale, gjëra zakonisht. Siç mendon për ta zëmë shembull për komunitete të tjera apo kultura të tjera që probleme të ambientohesh në ambientet e kolegjeve, universiteteve amerikane. Duhet pas parasysh që ata kanë një ambient, domethënë, shumë multikulturor, ta themi, domethënë, dhe kërkojnë të dinë se kandidatët janë të përshtatshëm për ambientin e universitetit dhe kolegjit të tyre. Të flasim pak për dallimin e sistemit arsimor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të Kosovës, besoj që ka dallime të mëdha, por cilat janë ato kryesore ndoshta? Që ndoshta i çuditsin edhe vetë nxënësit ose studentët e Kosovës momentin që ata shkojnë atje. Dallimi kryesor, domethënë, fillon që nga forma e aplikimit, domethënë. E thashë që në fillim, domethënë, se forma e aplikimit ndryshon, domethënë. Dhe pa marrë parasysh nëse studentët nxënësit kosovarë përfundojnë në shkollën e mesme, përfundojnë testin e maturës që është test kryesor në Kosovë, domethënë, në Amerikë kërkohet testi TOEFL, domethënë, që është testi bazë për pranimin në universitete, domethënë. Dallimi tjetër, domethënë, është që forma e studimeve ndryshon shumë. Në kolegjet amerikane, me që edhe vetë kam qenë pjesë kolegjeve amerikane, domethënë, kolegjet amerikane të Selanikut, domethënë, është
Forma është bukur më interaktive mes profesorit dhe nxënësit. Komunikimi është më i lirë, nuk ka, si theme, baza, domethënë kritere që duhet të jesh nga kjo anë apo nga kjo zonë e Evropës apo nga e Kosovës, domethënë që të kesh një parafërsi me profesor. Janë gjithë të lirë, mund të bësh mohabet lirë shumë domethënë me ta, mund të dalësh pish kafe, mund të diskutosh temat profesionale. Ndërsa forma e tretë që kisha përmend, niveli i vlerësimit nxënësve, domethënë. Në universitetet amerikane më shumë vlerësohet puna për praktikë, më thonë, sa je aktiv në klasë, se sa vetë detyrat je parasysh, më thonë. Në klasë, të azim shumë në lëndët që kisha unë, më thonë, kishim 20-30% vetëm anën praktikë, më thonë, anën e aplikimit të njohurive tua brenda klasës, debatet e kështu më radhë, më thonë. Këto janë tri kriterje që unë do ju e qoja. Personalisht, po të thash edhe në fillim, do të thonë nëse shkojmë në universitetet që janë më të rangut më të lartë, do të thonë kriteret janë më të ndryshme, do të thonë edhe kushtet. Ndoshta edhe më të mëdha, më të vështira. Më të vështira, këtë desha, do të thonë, dhe normalisht që ato dallojnë shumë më shumë se sa kriteret e universiteteve ndoshta të tjera. Panajiri pra do të mbahet në datë 14, do të hapet në orën? Panajiri do mbahet në datën 14, mbahet në Hotel Sirius nga ora 2:30, do të thonë 14:30 deri në orën 5:30, ku do të jenë përfaqësuese më shumë se 10 vendeve, 10 universiteteve diku përfshirë nga. Domethënë janë më shumë se 10 universitete amerikane. Duke përfshirë nga Minerva School at KGI që gjendet në Kalifornin e Largët, deri tek Universiteti i New Yorkut në Abu Dhabi, domethënë është një zonë gjeografike e bukur e madhe. Të gjitha janë universitete amerikane, domethënë. Dhe interesimi për dallim prej viteve tjetra është se këtë vit edhe Kosova është përfshirë në këtë panel, sepse me herë të më thëmë bëjë një tur balkanik, të themi, po anë shkaloi Kosovën, të thënë, tërsa këtë vjetë e përfshinë edhe Kosovën, ku besoj të thënë edhe të fakti që u përfshi Kosova, të regotë edhe një interesim me universiteteve amerikane, të thënë dhe kolegja amerikane për pranimin e nxënësave kosovare, studentëve dhe nxënësave kosovare. Ti përmonde tre rastësh që i mbanë mend edhe si haroj, ndoshta janë tre studenta, po jo, të cilët kanë pas mundësin për të kanë, ju ka thënë në rastin mundësia pikërisht nga Education USA Advising Center për të qënë pjesë e universiteteve amerikane? Po, janë tre rastin më dhe më të freste që i kemi, më gjithë se zë dojtë përmendje e emën, është një gocë nga Prishtina që ka fituar bursën e presidentit e shtetë bashkuarët e Amerikës, që logaritë dukën $200,000, është një qënë tjetër nga Prishtina, dhe më thënë gjithashtu, që ka fituar një bursë prej $130,000, dhe një gocë tjetër që është në pritje të bursave tjetër, më gjithë se ka fituar bursën e parë prej $60,000, po varsisht nga kandidatët dhe preferencat e tyre, disa aplikojnë vetëm në 3-4 universitete, disa aplikojnë më shumë, dhe pasaj kanë mundësi zgjedhje të bursave, dhe më thonë, apo vendeve, si cili universitet, dhe më thonë, jep më shumë bursë, cili ofrën kushtet më të mira për ta. Pra mundësia për të aplikuar në cilat universitete mund të aplikosh më shumë se një universitet, apo jo? Duhet ta kemi parasysh se sistemi amerikan kërkon që çdo aplikacion, çdo aplikim në universitete duhet të jetë i veçantë. Ta themi se aplikon në 3-4 universitete, duhet bësh 3-4 format të aplikimit, 3-4 paketa që i quajmë ne, domethënë. Ato dallojnë nga njëra tjetra, secila ka. Dallojnë, dallojnë nga kushtet, domethënë çka kërkojnë, domethënë dokumentet që i kërkojnë universitetet e kështu me radhë. Për sa ditë do të jetë i hapur ky panajir apo vetëm? Panajiri do jetë i hapur vetëm një ditë dhe në kuadër të Education USA Advising Center ne kemi bërë një fushat të gjerë në gjitha shkollat e Kosovës, në shkollat e mesme në gjitha qytetet në hapur duke fshirë komunat e vogla, ku kemi ftuar studentë nxënësit e shkollave të mesme për të marrë pjesë, meqë panajiri është vetëm një ditë nga ora 2:30 deri në 5:30 në Hotel Sirius. I bëjmë ftesë gjithë nxënësve dhe studentëve të Kosovës që ta shfrytëzojnë këtë rast, marrin pjesën e panajir. Është një formë thjeshtë e aplikimit nëse futeni në Facebook grupin e American Advising Center, e gjeni aty në kryetitull, ta themi, është panajiri. Kur futesh aty e ke një formë aplikimit, një formular të aplikimit që duhesh ta plotësosh se çfarë nxënësi je, nga cilla shkolla në cilën vit e kështu me radhë. Dhe më pastaj do të vini në Hotel Sirius ku këshillimi dhe informimi do jetë drejt për drejt nga përfaqësuesit e universitetit dhe kolegja amerikane. Ta kemi kjo është gjithçka që bëhet, domethënë nga Education USA Advising Center është falas dhe mbulohet nga ambasada amerikane në Prishtinë. Edhe një gjë do të pyesja tek nxënësit po ashtu edhe të studentit, a ka lidhje mesatarja, a ndikon mesatarja në universitetet të cilat ndoshta e kanë si kriter kryesor ose kyç? Ndikon. Mesatarën. Ndikon, domethënë një mesatare që është e pranueshme për gjithë universitetet është 4.5 më lart. Dhe për shkollat e mesme. Dërsa për drejtimet për nivele tjera, master, doktoraturë, më thonë ndryshon aty shumë e shumë.
Mirë po, gjithë studentët më thonë që kemi që vinë për të këshulluar dhe gjithë ata që janë të interesuar i kemi 4.5 e më lartë. 4.5, okej. Okay. Ibrahim, ne më mbritëm në minutat e fundit, unë të falenderoj shumë për kohën që gjithë dhe nga tregove të gjithë neve dhe të lëshkutës dhe tam, pra atë mundësi shumë të mirë që fajtikisht ju kryoni, ju jepni nxënësve dhe studentve nga Kosova. Unë ju uroj shumë fatë dhe suksese të gjithëve, të fitoftë më i miri. Faleminderit shumë edhe një herë dhe shumë suksese në punën tuaj. Faleminderit juve për ftesën dhe ju bëj thirrje gjithë studentëve që ta vizitojnë Panairën, t'ju informojnë drejt për drejt nga ta. Dëshirojmë shumë suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit. Rrjedhën e emisionit do vazhdojmë me një këngë, duke ju thonë që të vazhdoni shoqëroheni deri në 9:15 do të jemi bashkë.